Ky mjet i lundrueshëm që duket në foto është një skafi i policisë kufitare të Vlorës, që ka qëndruar gjithë fundjavën e shkuar në ujrat përballë rezidencës qeveritare. Arsyeja, atje kishte ardhur i madhi fare Edi Rama për të punuar e pushuar. Foto është kapur në momentin kur një turist i huaj që ndodhej në territorin e një strukture luksoze në ujin e ftohtë po notonte për qejfin e tij. Por notari europian, i cili ishte në një moshë të madhe, u afrua ujrave të bablokut dhe menjëherë atje mbërriti sa hapen mbyllësit motoskafi i policisë kufitare. Një polic doli në kuvert dhe i bërtiti notarit të largohej direkt se ishte ndaluar të lahej në ujrat e të madhit. Duket se jemi në situatën e një paranoje të çmendur nga ana e bablokut pasi alarmi ka qenë aq i madh, sa policia kufitare ka mbritur me shpejtësi nga zona e patrullimit për të bërë rikonjicion. Përveç paranojës, mund të jemi edhe në kufirin e një sëmundje të ngjashme tek autoritarët, se nuk duan njerëz të zakonshëm aty ku është zona e tyre e kuqe. Po gjithsesi edhe kjo mbetet paranoi. E si pasojë e saj, mjeti lundrues i policisë kufitare nuk ka lëvizur për orë nga zona, për të mos lënë më asnjë notar që të kaloj klonin. Në kohën e verit paktën, zona deri në thellësi ishte e rrethuar me tela e shkruhej qartësisht zonë ushtarake rrepsisht e ndaluar. Njerëzit e dinin mirë se nuk mund të afroheshin. Po kjo logjika që Rama bën si lider popullore, pastaj kur populli i shkon afër thërret taulantin, ky fundi drejtorin e Vlorës e drejtori shefin e vogël e shefi i vogël mjetin lundrues, është shumë stresuese për të fundit fare. Që i takon të rrezikoj jetën duke ecur me shpejtësi maramëndëse nga që shefi i madh është pak i stresuar. Nuk mjafton që rezidencat qeveritare ku pushon babloku kanë zënë zonat më të mira bregdetare në vend, nuk mjafton që u ka dhënë oligarkëve pjesën më të virgjër të Rivierës, nuk mjafton që ka licencuar të gjithë të tmerrshmit e vendit, por tashmë po sanksionon edhe detin. Ka zona ku mund të lahesh e zona që nuk mund të lahesh. Po pse nuk mbajtëm në verin? Të paktën ai të lajmëronte përpara.